Ish-banori Big Brother VIP Albania 4 Gjibani ka tërhequr sërish vëmendjen e ndjekësve të tij në rrjetet sociale me një postim mjaft të papritur përmes një sondazhi të publikuar në Instastory. Ai ka ngritur një pyetje të çuditshme që përfshin dy personazhe të tjerë të njohur, Selinën dhe Gimbon. Në foton e publikuar, Gjibani drejton publikut pyetjen e drejt për drejt: a do të lindë Selin fëmijën e Gimbos deri pas 2 vjetësh, duke u lënë atyre mundësinë të votojnë mes opsioneve po dhe jo. Ky postim provokues ka ngjallur menjëherë reagime dhe kuriozitet. Nuk dihet ende nëse kjo pyetje është thjesht një ironi e radhës nga ana e tij apo një aludim mbi dinamikat dhe raportet që mund të jenë krijuar mes dyshes. Megjithatë, ky sondazh ka mjaftuar për të ndezur diskutimet dhe thashëthemet mes fansave në rrjetet sociale. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.